Unë e dëgjoj zotin Lubonia gjithmonë me respekt dhe kur jam dakord. Unë kam admirim për mënyrën se zoti Lubonia I shtron kauzat dhe mënyra si e ka menaxhuar të kaluar në vetë vujtjen. Por nuk kam qenë asnjëherë dakord për një çast si ti je në raport me disa figura të rëndësishme të këtij vendi. Qof duke filluar me Skënderbeun, Nën Terezën apo Ismail Kadaren. Dhe duhet kujtoj këtu një seancë të parlamentit të vitit 1921, kur parlamenti mblidhet me propozim të Medi Frashit për të dënuar Fajkonicën. Dhe Fanoli thotë që duke folur, duke mbajtur një fjalim në atë parlament, mblidhemi sot këtu një seancë kryqëzimi. Kur edhe për kë? Për të dënuar kryeleronjësin e gjuhës shqipe, Fajkonicën e Konicës. Kemi tagër ne ta gjykojmë, ai mund ta gjykojë ne. Me këtë duhet të them që ja, ka po një paralele shumë interesante, fakt se edhe Fajkonica është bënë pak a shumë në të njëjtën. Me këtë duhet të them që sa herë mblidhen për Ismail Kadaren këto 30 vite ne bëjmë seanca kryqëzimi. Ismail Kadareja në optikën time nuk është një shenjtor, është një shkrimtar. Nuk jam dakord me Lubonjen kur e quajnë kryeshkrimtar I regjimit. Është për mua është kryeshkrimtar I letërsisë shqipe. Nuk jam dakord kur thotë që ka marrë çmime për faktin se është paraqitur si disident. Nuk më rezulton. Çmimet kryesore që ai ka marrë po të lexohet motivacioni I ka marrë në mënyrë të pastër për letërsinë që ai ka shkruar. Për sa I përket Qemal Lamës, më duket një personazh, më duket një vermje praktikisht, I pa dent, një njëri që ka përgjësi për vrasjet në kufi, një njëri që ka përgjësi për vëlezi protoduari që janë dënuar me vdekje, me një qëtësi të jash zakonshme, ledzon të pretencen, dhe nuk ka kërkuar falje asë njëherë, unë mendoj që Qemal Lame do të duket simpatik dhe të prezentohet për bashkë shoqëri shqiptare, ndoshta duke abuzuar pak me imazhin e Kadares, dhe duke do që të bëhet I pëlqyeshëm në përmjet Ismail Kadares. Pak të nuk kështu e shoh. Ajo tjetra që me bënd gjithmonë për shtypje është fakti që ka një tendencë për të përzirë kontekstin me tekstin. Ka plot shkolla mendimi që sociologjin e leximit e kanë në vend të parë. Kjo ndodhë shpesherë me Ismail Kadaren, por tu kemi një zonë që është shkrimtare dhe e di fare mirë që letërsia në momentin që kryhet, që bëhet, jeton fare mirë si realitet I pavarur edhe nga autori vetë, edhe nga rrethanat historike. Sepse në qovë se lezojmë ne sot Swiftin, Dickenskin, Chaucerin, qovë Shakespearein, emrat më të mdhej, I lezojmë për atë tekst që kemi edhe nuk hymë shumë ta kontekstualizojmë për marrëdhënien. Mos lezojmë dhe Shakespeare ka shpëtu nga kjo situatë. E di, mirë. Edhe aji, mas shumë shegu, shprap, I është bënë dyshima autorsia. Nuk është të thënë që nuk kanë patur ato probleme me mbretrit, me pushtetin, me regjimin, që nuk kanë shërbyer, etj. Por, ajo që ka mbetur është letërsia. Në binjen time, si lexues, unë mendoj që Ismail Kadare është një shkrimtar I madh, cilësor, që ka modernizuar letërsinë shqipe, duke futur zhanrin romanit në mënyrë cilësore, jo se si ishte më përpara. Edhe si shqiptar, kjo do shta tu mund të kritikohem, por e pranoj me kënaqësi letë kritikohem, kam marrë pjesë në mjaft evente ndërkombëtare, nga punë të ndryshme që kam bërë, edhe është një pasaport kulturore e rëndësishme. A ka bërë kompromise Ismail Kadare? Sigurisht që ka bërë kompromise. Ka bërë kompromise në fillim, mund të ketë besuar të komunizmi,
Se këtë mund më në prerë lupon, këtë po thërë, ti përrejë 10 vjetës, ndoshtë edhe ke besu në një ndërbukë. Edhe Pablo Neruda... Nga 54 dhe në 89, Sokol, po... Po ma letë të mbaroj edhe pastaj. Edhe Pablo Neruda ka shkuar për Stalinin. Edhe Romero Lani ka shkuar për Stalinin. Edhe Bernard Shaw ka shkuar për Stalinin. Ma di kanë qenë dhe miste Stalinit, dhe frekuentonin Stalinin, dhe se kanë mohuar ndo njëherë. Ka patur nga ta që janë zhgënjur, si George Orwell, për shumë, që ishte Stalinist në bindje, por pastaj e denoncoj, dhe shkrojt i veprat e famshme. Mund vazhdojmë që Kadareja pastaj ka bërë kompromise edhe nga Afrika, edhe për të shpëtuar letërsin e ti. Unë nuk i besoj këtë gjeporat e që Mal Lamës që shkoj i ndroj me një në Verhoxhës e tjera e tjera. A i mund ketë ca të vërteta që i përzien me ca trillime, i ndzirë nga konteksti, ndërton tekste tjera e tjera e tjera. Por ne dim që në Verhoxha ka vrarë me Mirshehu, Kadri Azbiun, Feqor Shehun, pra njerëzit që me cilin a i mban të pushtetin. Dhe njerëz ka burgosur njerëz të rëndësishëm si Lubonja, Paçrami, tjerë me radhë, familjarisht, me segregacion. A i fare mirë një ditë, mund të këtën të vëmendje nëse paranoja apo informacioni, mund të qojnë në drejt Ismail Kadares. Sepse një stancë fundit, ishte vetë zotë dhe vetë shkople, dhejme, se a i sundon të. Kështu që Kadareja ka jetuar me këtë frikë permanente. Ka jetuar me frikën e qenit një moment qoftë dhe viktime paranojës ti. Dhe a i ka bërë lëshimet e vetë. Mund të këtë bërë dhe për inërci me vonë. Por në funda e që mbetet, është vepra. Dhe vepra Ismail Kadares është një vepër, bje dakord me zonjën Bardhyli që e bën atë një klasik, e bën një nga shkrimtarët cilësor të Europës sot, por pa dyshim e bën kryeleroj njësin e gjuhës Shqipe sot në bashkësit. Unë kam disa gjëra se ngriti Agroni që besoj se janë transishme për debat, por nuk do dhe t'i haj kohën, por në që se dëmë lejoni, t'i shkurt fare. Dhe mëndën, vretja kryesore që shpesh herë, e kam para Agroni dhe ku ka shkruaj, është që nuk jam dakord me mënyrën se si qaset demitizu se Skënderbeut nën Terezës Kadares si figurë. Apo jo? Tani, këtu duhet bërë pak debati se si qasem unë, dhe cilë qafem unë. Më që ti hyet të treve, po marë vetëm nën Terezës është me qartë. Besoj se shpjegon më qartë qasjen time. Se njerëzit thonë ka sharë nën Terezën, ka shonë, absolutisht asgjë. Ideja ime për nën Terezën është kjo, që lidhe dhe me Skënderbeun, dhe me Kadaren. Edhe Skënderbeut i ke rënë pak. Po, shiko ti thua i ke rënë, nuk i kam rënë Skënderbeut, i kam rënë Shqiptarve. Mënyrës se si i qasën Skënderbeut Shqiptarve. Po pse kemi të mani në maqë? Leta ta shpjegoj, sepse Agroni e tha, por nuk e tha. Tani, ideja ime është kjo. Se dhe këto pak vlera që janë, ne mundohemi t'i gjemë njërë kritike pa tjetër. O, zotë i madhë, o, zotë i madhë. Po së më le me folë, qasë më tretë, qasë më akuzove sot, më tretë gjitha, që jam e Edi Ramën... A e thash mendimin, a e thash këtë. U rejë sa liberishën, pak, aty ke drejt pak. Nëse tu që jam e Edi Ramën, se është sa liberishën kënë armeja, këtu pike drejt. E banalizo biseden. Jo, se banalizo, Bile më mirë për e njësë me Skënderbeun, se kam bërë një shkrim, Skënderbeu dhe Kolibri. Ra një pyll, në një pyll ra një zjarë i madhë, është prallë indiane. Dhe umblodhen gjithë kafshët, dhe të thonë, që do bëjmë, si do bëjmë, që shpëtojmë nga pyllë. Aty, ndërkohë që këta po diskutonin, Kolibri që është zogu më i vogël i pyllit, vrapoj në një prua aty, mori në qik uj me atë sqepin e tia dhe shkoj edhe hudhi të flaka e zjarë i pyllit. I tha një nga këto kafshtë më dhajo, e vëdimër Kolibri dhe me këtë sqepin të atë dhe të mbyllish pyllin ti dhe dhe ta shpëtoshti. Kolibri tha, e di tha pa unë bëj pjesën ti. Unë bërë atime. Tani, cilje është filozofia? Filozofia është pikërish kjo që ne duhet të kërkojmë herojnë tek vetë vetja, dhe të jemi ne që të bëhemi herojnë, dhe jo të mbahemi të kërkojmë herojnë për mburje identitare në këtë rast, ndërko që vetë nuk bëjmë asgjë dhe kjo nga bënë që të presim gjithmonë një Skënderbe që të nga shpëtojnë, ndërko që
edhe psikanalitikisht po të lexosh Jungun, heroi, e krijojmë ne këtë heroi është arketip që e kemi brenda vetes dhe ne duhet ta fusim nga inkonshienti kolektiv në konsciencë dhe atëherë kuptojnë që jemi njerëz, nuk jemi heronj dhe atëherë që ta mbaroj. Dhe ideja për Nën Terezën, përveç kësaj, është kjo. Pra, Skënderbeu është një figurë që e kemi marrë për identitet, identitet mburrje kombëtare. Por nuk na ndihmon për të kuptuar vetveten, për të kuptuar realitetin ton, sepse thoshte Noli, ishte një herë një kohë kur Shqipëria pilte vetëm Trima dhe Luan kur fillon librin Skënderbeut. Kjo është për fëmijët. Tani, sikur të ishin vetëm Trima dhe Luan, neve do kishim për Namin. Atëherë po e lexuar sot. Kjo s'na ndihmon. Po në kohën që e botoi Noli. Në kohën që botoi Noli kishte nevojë për të. Malo ta mbaroj. Ideja ime është që ne që të kuptojmë realitetin, duhet kemi nevojë për vështrimin kritik të historisë, për që fola më herët, dhe jo të mendojmë që kemi vetëm Trima dhe Luan, dhe jemi vetëm Trima dhe Luan, sepse nuk shpjegojmë dot mjerimin ku kemi ndodhur dhe jemi ndodhur historikisht. Në këtë kuptim, dhe Nën Tereza është një figurë e rëndësishme. Unë s'kam sulmuar Nën Terezën fare, por unë kam thënë që Nën Tereza nuk përfaqëson kulturën shqiptare. Ku mi gjen ti mua shqiptarët që sakrifikojnë jetën për të varfrit? Po ne e duam për mburrje kombëtare, siç kemi marrë dhe Skënderbeun për t'ia mburrur botës dhe jo për ta dhe jo për të integruar Nën Terezën si figurë, si kulturë, që s'është produkt i kulturës tonë, se ajo është kulturuar në Irlandë, ka jetuar jashtë, është periudhë tjetër, s'ka lidhje me ne. Nuk është ashtu. Tash më thënë, nuk është ashtu. Më lejo të jo. Që s'është produkt shqiptar i kulturës, nuk është. Jo, po them diçka tjetër. Po qof, nëse më lejo. Po pra, marr pjesë zonë. Po. Ti përmendën Nolin. Ta vargun e famshëm Doli që dikur Shqipëria, ë? Po. Pastaj ka bërë historinë Skënderbeut që ndryshe, se kjo ishte për fëmijë. Pra, po, ti e nxjerr nga konteksti kohës. Pra, kohën që, pra një sekond, në kohën që e shkruante Noli atë, donte nxiste një lloj frymëzimi tjetër për ë për një kohë të vështirë për Shqipërinë. Dhe më fal, po ashtu, edhe për shembull Kadareja, po ta kontestoj me një fragment Kadarejës, duket është dosja, ë? Pastaj Alda një fëmijë që thotë Shqiptarët të krijuan mitin e besës, pikërisht se nuk e kishin ata. Ja, pra, ja. Ja, e ke gabim. Kështu e tha. Ja. E njoh më mirë se ty veprën e. Patjetër, po këtë për mitin e kasë. Ti njeh shumë gjëra të tjera, edhe shumë gjëra të tjera më mirë se. Jo, po e ke gabim. Për mitin e besës Kadareja shkruan tek kush e solli Doruntinën dhe jo tek dosja H. Tek dosja H bëhet fjalë për heposin e kreshnikëve, se ku e ka origjinën, e kemi ne apo e kanë serbët, është një çështje që lidhet me Parrin edhe atë harrova emrin tjetër e dy studiozëve që erdhën morën shënimet ashtu. Ndërsa mitin e besës e ka ke kush e solli Doruntinën dhe e, po për si të dalluar që e sulmon kaq shumë ndërkohë që ja një kaq mirë. Po padyshim se e njoh më mirë se juve, e di se çfarë ka vlerë dhe çfarë s'ka vlerë. Mbi keq. Tani shikoj. Ja, një sekond, s'ka fol akoma Diana. Të lutem, të fol vlerë, do ta jap Demalia. Po. Un kam lënë dy çështje për akoma pa ju përgjigjur. Ja, ta mbaroj Lubonja, të lutem edhe ta mbaroj Lubonja dhe prap Diana do të toleroj ty. Po. Se ti më ndërpres dhe mas gjat. Kam dy çështje tjera për t'ju përgjigjur Agronit. Tani ndoshta për verbën do kalojmë tjetër, po unë nuk jam dakord fare me tezën që vepra ka vlerat e veta absolute, artistike, të pavarura nga konteksti, nga historia që tregojnë, nga fryma që motivimi që ka pasur shkrimtari për të shkruar ato. Një shkollë leximi. Etjera, një shkollë leximi. Tani megjithatë po jap një argument Agron që duhet ti përgjigjesh. Në qoftë se është kështu, që vepra e Kadares i ka vlerat në vetvete, ashtu si që ka bërë, në atë kohë, që nevoj ka ta shkruaj kretë ndryshe kështjelen, nga rezistencë nacionale shqiptare, ta bëj ta mbush me kisha dhe gjamia dhe ta kthej, në falë me kisha dhe ta kthej si mbrojtje e krishterimit, për shemo, ha? Që nevoj ka ta rishkruaj dimë në vetnis madhe, ku Enver Hoxha është një gjyshfëtimtar i Shqipërisë, atëhere, vepra ka vlerë në vetë dhe s'ka nevoj të aprek fare, shifi veprën artistike. Një përgjigje së tonë. Në asilë qikuj. Po, si edhe mu një tani i kemi letëzuar. Ka disa një tushë, jo ka drejtë zoti Lubonja, por të japë një përgjigje sigurisht. Ti mendon që së rishkruar Kadareja me, ajo kështjela me kisha? Nuk është mbushur me kisha? Gjithmonë kam menduar me kisha, me lutje, po ta japun një përgjigje. Ka dashur kaq shumë letërsinë sa të sheni juve dhe vini nga një familje që po
letërsia ka qenë në shpinë tuaj.